Prokurori publik kujdestar nga Prokuroria Themelore Publike Kumanov ka kryer kontroll në vend të aksidentit të rënd trafiku në afërsi të vendkalimit kufitar Tabanovc, ku një person ka humbur jetën, ndërsa janë lënduar 3 të tjerë. Sipas informacioneve fillestare, përplasja fillestare në mes të dy veturave, një Volkswagen Polo me targa të Kumanovës dhe një Volkswagen Golf me targa të Shkupit, ka ndodhur kur drejtuesi i njërës nga veturat me siguri ka hyrë në autostradë në drejtim të kundër Liqëm. Pas asaj përplasje fillestare, pasagjeria nga vetura me targa të Kumanovës ka dal nga vetura dhe në ato momente ka përplasur vetura Opel Insignia me targa sërbe. Gruaja ka pësuar lëndime të rënda nga ajo përplasje, nga e cila ka ndëruar jetë. Është dhënë urdhër për autopsitë të ndjerës si dhe për ekzaminimin e mostrave të gjakut dhe urinës të pjesëmarrësve të tjerë që aktualisht ndodhen në spital me lëndime të lehta. Janë grumbulluar gjurmë dhe prova materiale, të cilat do t'i nënshtrohen ekspertizës për përcaktimin e sakt të shkaqeve të aksidentit rrugor, njoftoi nga prokuroria. Në aksident në veturën me targa sërbe ishte i përfshir edhe këngëtari i njohur sërb Gjorgje David. Ai tha për shtypin sërb se pamja ishte e tmerrshme, se policia i bëri një test alkooli që rezultoi se nuk kishte alkool në gjak dhe se ai kishte qepur dorën e lënduar në spital. David tha për media se menjëherë u kuptua se ai nuk ishte fajtor për aksidentin, por fajin dyshohet se e kishte gruaja që drejtonte makinën dhe që ishte në makinë me nënën e saj dhe që doli nga automjeti. Ai do të qëndrojë në vend deri në përfundimin e procedurave ligjore.